Përshëndetje të nderuar miq dhe mirë se vini në takimin ton të përditshëm me ditë pas dite. Ka startuar kështu java, është e hënë dhe ne jemi këtu drejt për së drejti në ekranin e RTSH 1HD. Me ju, për të sjellë tema dhe personazhe shumë interesante, sot do të kemi tema të cilat do na çojnë në dimensione të ndryshme të artit, të kulturës, të muzikës, të modës, të arteve, pamore, për fat të mirë kemi pak nga të gjitha dhe mos harojmë do ta mbyllim si gjithmonë me Merigjinin, e cila në fakt po presim. Na bën mirë të gjithëve me filozofinë e saj për ta marrë jetën me sa më pozitivitet. Në tavolinën time meçi me ngjyra gjithmonë ka një vibe të ngjashme me rastësia e telepati. Po si jeni ju të dy njerëz? Nuk e bëjmë asnjëherë me fjalë. Po qellon. Megjithatë kjo është e mirë se sinkronizimi i bukur me kemi një vibe të mirë me njëri tjetrin. Dhe ja ku jemi pra në tavolinën tonë, do ta nisim më një herë me të ftuarin e parë i cili na ka mbritur nga Belgjika. I ftuari ynë në tavolinën tonë është një artist shqiptar që jeton dhe punon në Belgjik, më saktë në Bruksel. Ai është Skënder Hyseni. Përshëndetje Skënder, mirë se erdhe. Kënaqësia ime të kem këtu në fakt. Skënderi ka, siç e thash edhe pak më parë, shumë vite, pjesën më të madhe të jetës tij bie që ta ketë ndërtuar në Belgjik, madje edhe artin e tij, skulpturën e ka zhvilluar më së shumti atje. Ai, duke mos humbur sigurisht gjurmët e tij në atë herë, pasherë është i pranishëm si sot në emisionin ton, por edhe me ekspozita dhe me qasje të tjera, të cilat kanë të bëjnë kryesisht me artin e tij. I njohur për talentin, ai ka qenë pjesë e shumë ekspozitave artistike në vende të ndryshme të Europës, tre prej të cilave i ka së fundmi dhe për të cilat do të flasim edhe në emisionin ton të sotëm, që kanë qenë pikërisht në Belgjik dhe gjithashtu në Gjermani, dy prej tyre më të fundit. Jeta e Skënderit i dedikohet artit. Në vitin 1983-1987 ai studioi në Shkollën e Arteve të Bukura në Shkodër. Pasi u zhvendos në Belgjik në vitin 1999 mori pjesë në ekspozitën Sallon në Saint-Gilles. Belgjik, e cila pasohet nga shumë të tjera më pas, nuk numërohen në fakt, po të yrë si visë të ndë Skënder, janë shumë ekspozitat e tua. Në vitin 2001-2007, dhe këtu dhe doja të ndaloj pak, je bërë pjesë e Akademisë Mbretërore të Arteve të Bukura të Bruxellit, dhe pikërisht atje, edhe je diplomuar, apo jo? Ke vazhduar shkollën, nuk mjaftoi shkolla në Shqipëri, shkolla që bërë në qytetin tënd të Shkodrës, ke fituar çmimin e parë në konkursin Europian të skulpturës në natyrë, dhe gjithashtu ke marrë çmime të rëndësishme si çmimi Charles Bull nga pikërisht kjo akademi, pra nga Akademia Mbretërore e Arteve të Bukura. Ti sot vazhdon të jesh pjesë e shumë ekspozitave, shumë angazhimeve, kryesisht në Europë në fakt e ke shtrirë artin tënd. Duhet të kthej pas në kohë, si ishte arti në Shqipëri, se sigurisht ke ikur shumë i ri, dhe të bëshe pjesë e artit pamor në Belgjik. Atëherë, si gjithë e njohim dramën shqiptarët në atë njështë, si nga duhet e ikë. Emigracioni. Pra emigracioni, disa si gjithë person e konsideroni emigracionin si një disfat, ose si një fatë mirësi ose si një disja si ala i ka në odhë një jeti, unë e kam konsideru gjithmonë si një tragedi në tonë. Dhe vazhdoj dhe konsideroj si tragedi dhe emigracioni. Atëherë unë kam marru shkollën e mesme në Shkodër, si shkolla shqiptara shumë e njoftën për teknikën, edhe nisi marrë në shkollën e mesme, në më thanë mundet me sen një teknicien plus minus i mirë. Kur më rapën kam shku në Gresi me aventurat e Gresis, kam arrit në Belgjik, mesep, Jeta e qdo shqiptari. Më avën kam jenë fut në Akademin e Arteve, Akademin Mbretërore të Arteve në Bruxell, që i kam bërë në 5-6 vjetë më anë për kam neja dhe kohë ma te për vetëm për me... Në Akademin e Arteve që i kam jenë në Bruxell nuk kam hyrë për mësu teknike në artit, ose si punohet skulptura, ose si punohet si konsiderohet dizajtimi. Kam hyrë ma shumë me po mentalitetin, një mentalitet tjetër mbi artin, jo Europian, botnur. Në mentalitet tjetër, s'ka rëndësi që është. Më anë, duke pas parasysh se në Shqipëri, janë dy shkollat nërshme, më anë, krahasimi mes dy shkollat është shumë interesant për një person. Po, për mund. Edhe aty kam nejë, dhe më anë, Akademia Arteve në Bruxelles më ka pru ma shumë njohje edhe formë komunikimi me kolegët e mi evropianë, ose njërën se si shqipet arti, ose forma, ose
filozofia si nërhyn në formën plastike. Duan, është forma plastike në vetvedi, një portret ose një formë thjesht, sukur pa një formë thjeshta, edhe është mendimi si konte. Duan, në Shqipëri e kena pak si matë fështirë mendimin me fut një formë thjesht, ose edhe një formë komplikume. Nuk e kam për me kritiku, është duan... Shme praktikë, do të fërë. Kjo është diferenca me shkollë shqiptare dhe tasoj kohët, kohës time, se kam arru në 87, në kam arru shkollë e mesme në 87, në shkollë e lartë, se kam pasë një gjokët në Shqipëri, se kam i kushtarë më apë në kam i kja shtetit, nuk e kam humë shumë kohën, nuk kam nejtu sjellë në përrukët e Shqipëri, se kam i kë direkt, kam arru, kam banë shërbimin të ajat dhe 2 vjetë, edhe kam i... Mësove se si ikë. Para, rapën se si ka ikë, unë nuk baj pjesë në mënyrën se si ka ikë gjithë shumica shqiptare në Shqipëria. Pse, si jeni largu? Po jam largu. Po jam largu, e më falë se nuk e kuptova pyetjen, se si ikë. Se si ikë, drejtë e migracion. Po, ikë drejtë e migracion, në formën e përzgjithshme si kanë ikë gjithë tjerë. Do më dhanë, kanë për kufirin, apo nga kufirin, me kamë, me ashtu. Në mënyrë klandestine, si gjithë me halët e migracionit. Exact. Po nuk do të bëjmë komendet si... Nuk kemi arsye asnjë, sepse tani kemi ngritur në nivele ku ti përfaqësohesh denjësisht në rang botëror me emra shumë të shquar të artit bashkohor, por jo vetëm. Kështu që përsa kohë i kemi kaluar sakrificat e emigracionit, le të flasim për artin në këto momente. Në fakt, Skënder, ajo që dua të të pyes tani ka të bëjë pikërisht me përballjen tënde në formën artistike me artin bashkohor. Vetëm në fund, ti ke realizuar shumë ekspozita, si që thamë, po vetëm së fundmi, ke realizuar 3 ekspozita të përbashkëta, një për cilave ka qënë në Bon, një ekspozit vërtet shumë interesante dhe e veçantë. Çfarë bën të kaq të veçantë këtë ekspozitë? Atëherë, oportunitet më bani që të njef një komisar ekspozitash. Një kurator. Kurator? Në Shqipë si thua? Kurator, okej. Gjorgja Izenmenger, si ka qenë ashtë edhe i fje koleksionisti punët mija, si rrasisht ka njofë një tjetër koleksionerë, si i ka plishit puna jeme, si i ka mble punë për të mjetë, dhe mëhona dhe kanë bërra, janë bërra rrasia, ashtu në mënë, si kanë dhe me galeri, si në bërnë, si ashtë haparish, ose e galeri. Edhe më kanë vunë në konfrontim, po, në përbalje, në përbalje me disa artist të artit pop, Po partë, në mëhonë që kanë evolu në Amerikë, po janë është një zërman Alex Katz, Mela Ramos, edhe Berger Vernes, që janë artisat që janë gjoftë në nivellin botënorë, mi artë në popë. Po janë, përte shumë të njohë, nivellin në popartë. Veçantia këti mua bedi është gjithë, të tre kanë vdekur, veçantia këti mua bedi është të tre bojnë piktura me shumë nëzyrë, me shumë exuberantë. Dhe nësa skulptura jote është minimaliste, nësa skulptura jeme është minimaliste. Pune me të zeza, po funksionën. Përzirja është interesante. Me gjitha të ka një domethënie të madhe që një kurator ju vënë në përballje me emra tashmë të njohur dhe të konsoliduar të artit bashkohor botëror. Dhe për ju vendosja në nivel të njëjtë me vepra të këtyre artistëve, të cilët në fakt kanë një formë shumë ekzuberante, shumë madhështore në veprat e tyre, krahasuar me minimalizmin që sjell vepra juaj. Duhet jetë një vlerësim edhe kjo, patjetër. Është për mua në fillim satisfaksion, personazhi fije frik, parasysh është eksperiencë tjetër. Përgjësimat më dhaja. Përgjësimat më dhaja është eksperiencë tjetër, është një problem egoizmi, personal, pavarësisht edhe kanë vdekë edhe janë të njohur, unë du me qenë Skënder Hyseni me nivelin tem edhe me nivelin ekspozus edhe me kualitetin ekspozus, se kisha frikë nga kualiteti ekspozus. Do më dhanë, mund është me vojt dikan një artist madhë në pah për me thirë klientelin ose me bëha një bëz, dhe me vojt, ka në dhe shpesh kjo, me vojt artistës si janë ma pak njohën si puna jeme, në anë plan 2. Po në këtë rast nuk ishte punë që është planet, planet ishën për bashkë. Edhe falë kuratorit, si kështë revizion. Kjo dhe më anë është kurajë o kuratorit, në fakt,
Se duan në fillim kur ma ka propozu më ka duk pak si ide si, Bizar E smelën pak parfedimi pak, pak tani më duke të mendime të vinë më përpara në frëngjisht në kok në shkodranqe Por jem nga puka, duan jem nga puka Këm bërë shkollën në shkodër Duan do të mi bon respekt puks Për shtetë puka, për qarësi Që të mos e themi vetëm për shkodër Shkodër gjithashtu, duan shkodranqe edukata por jemi si person, si intelektual ose si artist. Ma nuk muna me anë shkëllu shkodin. Kam zëtë morë një prekë në zemë ku fitë shkëllu shkodin. Skënder, ose njerë, si që thrasin shokët, të flasin pak për veprën tënde. Ti në fakt, për gjatë gjithë rrugëtimit tënde, ke një formë shumë naive në mënyrën e shprehjes në skulptur. Ke një hulumtim të brëndshëm të cilin e lidhë shumë me rënjët e tua, me fëmirin tënde, me kujtimet e tua. Dhe gjithë shkaj që pareqitet në këto skulptura minimaliste që ti sjell, vjen gati-gati si një fotografi bardhezi, një kujtim nga kjo fëmirje jotja. Pse e ka që lidhur me rënjët e tua dhe për para se të vendosur që ta përkthesh atë në një vepër, që cili është procesi jotë personal? Zë person, për me kjo është mëndimi, zë person ka dëmanë baza e fillimi tjetë, dëmanë minia, është pjesë për mëndimin tim, pjesë e marëndësishme e formimit edhe zhvillimit më pas. Edhe vazhdimit më pas. Deri në vdekje, për paktën deri në moshën që kam, eksperiencën që kam deri në këtë moshë, e kam pas vere në vetë vetë si fëminia është pjesë shumë marëndësishme e zhvillimit personalit një personi, një individi. Shofë edhe në shemoj tjerë njerëz më të vjetër, më flasin për fëminin me një butësi edhe me një dashuri, shumë prekse. Unë personalisht, fjale për shumë, kur në skulpturën time, nuk ka asizion naive, ashtë dëmonën asintetizim i imenimeve edhe një sintetizim i kujtimeve të mija. Edhe njësive të mija. Njësive të mija, kujtimeve të mija, sensacioneve të mija, dëmonën puna si bajun, ashtë nuk kryve mu marë matematika shumë dhoja, merëna me vedin, dëmonën. Edhe gjithë qa që bajë, për shumë gjithë të maje që kam të maje, të sa skulptura që kam e maje me në zyra, për mund kujtojnë malet, në atë kohë një malet e verjot e puks, më janë duke shumë mëdhaja. Sot, Shqipërinë nuk ka malet shumë të mëdhaja, i ka malet e rëmullakta, i ka të buda malet. Por që si nësit e një fëmijet e duke shumë? Po nërsa mund, për shumë në fusharës, ku jam rritë, është një shkam i malë, si është e ka pasë shkujt në rovë partia punë Shqipërisë, si për zëtë mojnë të është e kanë pëshin nga koha, si duket. Po një i shkamu më ka duke zëtë mojnë impresionus, zëtë mojnë kam bërë pytin, që ka masë ati i shkamit, kam bërë pytin edhe i teshë rrishë tas, që ka masë ati i shkamit, malin krat tjetër nuk ka asizion, është bosh, nuk ka asë banim asizion, po zëtë mojnë që i vogël kam bërë pytin, masë këti malin, që ka? Në fakt është janë kampet e qafëzbarit, kampet të famkesi e qafëzbarit, janë fi më lërë. Po, direkt mas asaj nuk ka asë gjonë. Ma një marrë me i to, edhe një të shkamim janë duke gjithmonë të thepisur, gjithmonë bukur, gjithmonë me nëzyra, po gjithmonë të rezikshëm, edhe në skulpturat e mija kam përshtypjen se nizohet kjo. Jam mundu të pak në ta interpretoj me një sintetizim edhe me një reduksion maksimal të formës edhe të linjës, koncentrim formë edhe linjë edhe me linjë. Jem mundu me i bo këtëm. Në skulpturë në fakt ke përdorur shpesh materiale nga më të ndryshmet. A ka rëndësi për ty një imazh i caktuar apo një projekt i caktuar për një vepër me materialin që do të përdoret? Apo të bje në më përpara në dorë materiale dhe më pas kryon? Atëherë, shumë skulpturë flasin pa materialit dhe tjerë. Mu personalisht materialit nuk më interesën fare. Ashtë më në bëj pjesë nga to si... Nuk e di, ma shumë më interesën e rranë për në i drunë, nga që druni ka një gjunë muskulare, ka një formë, ka një strukturë muskulare, më falje gjunë, strukturë muskulare, dhe ma është i formumë nga fibra, kur nërhynë të e, dhe ma është i lësi me nërhynë me një thikë, një muskull njërzorë, ma në ka këtë anën muskulare, një anën humane. Si i gjallë. Edhe pra të punë për në i ma shumë drunë, si sa në teknika tjera, po edhe droni në përësi, zhanë tani për tani punë e metal, si nuk kam ekspozua si zhanë të, në më anjem të buduke duke bandit dhe projekti treja me metal, po mu më interesën ideja ma shumë se sa materiali. Materiali me cilin shprejsh, nuk ka shqetsuar në një. Së më kam pasë asjerë probleme materiali.
Po lidhja jote me të zezën në skulpturë, ndërkohë që... Atëherë, zeza është në formë vizatimi, që janë shprehuna në formë telaje, në formë pikturë, po janë vizatime, janë, në vetë janë zeste, është zeste si i kërkojnë skulpturë, po pora se mi kërkojnë skulpturë, i kërkojnë me barra zinë në telaje. Në domonë, është mes pikturës e vizatimit, nuk muna janë gjanët pa përcaktume, për shumë unë i konsideroj si vepra në telaje, po nuk janë as vizatim, as pikturë, se piktura është pikturë, ato as vizatim e sionë, se nuk janë po me vizatim, po janë zeste me forësat mëdhaja, domonë kërkoj planin, kërkoj transparencen, e një ajë forme skulpturore, po në dy dimensionesh. Në fakt se dhja isha i qartë, po... Po, e kuptoj në fakt që tani mbas kaq shumë vitesh jeton atje, sigurisht frëngjishtja është kthyer në gjuhën tënde të parë. Po ndikimi nga arti ndërkombëtar, po themi dhe bashkëpunimet, a ndihet në punën tënde? Apo duhet pyetur në një kurator më mirë për këtë? Ty vetë sa të ndikojnë? Artistët me cilët përbalesh në Belgjikë, në ekspozitat përbashkët? Atëherë me persona si përbalem, në përgjithësi në ekspozitat, në qësi mu nuk funksionën artisti, nuk baj ekspozitë. Nërsa kur baj ekspozitë, më anë personi si baj ekspozitë me ta, nuk do thotë si jam indikum, do thotë në qësi baj ekspozitë me ta, është një kompletim artistik edhe mental e imenimit, ose një okupim si përfaqe, ose kene një që përfa se danë, në manë do të si me okupu, si me dzanë, si me mush. Edhe personalisht, në manë shofë me këtë baj për para me, nërsa artizet bashkohore, levizet bashkohore si egzistojnë, edhe artizet e mëjë, ose ekspozitat si mundën më bëhë, ose panajirët si bëhën, si shkoj shpesh një po, Ka dy raste si mundet me ndodhë mu si përsën sensacione. Kam dy loje sensacione, si shatë zhjetë fjallën, më falim. Ashtë sensacione i parë, mundet me dali dëshprumë nga që janë artista koti, ose sensacione i dytë, mundet me dali i gëzumë e i knasën, se ka artistat mirë. Po të mundet, nësë një loj rasti, nuk i kam po asi si disa komplementere për mu, ose si disa konkuruse për mu, ose ashtë gjithë cili ka domandë ka ato vetat, edhe gjithë cili ka drejtën e fjallës, për zamë, për shamë, sot jam tu, mu më këtë kanë fjallën për... Po një tjetër ka drejtë, po një tjetër nuk do thotë se unë, fjalla jema është gurvori. Përfundimtare. Pyetje, duke qenë se po flet për këto ekspozitat përbashkëta dhe është më mirë ekspozitat personale apo të përbashkëta në karrierën e një, apo përballja është e mirë edhe me të tjerët? Përballja është e mirë, po në përgjithësi unë bëj ekspozita, shumë nisë në raste bëj ekspozita vetëm, sa është ma komfort, është ma lehtë për mu menaxhu. Përse kur bëjnë ekspozita përbashkëta, me të vërtet, nën ekspozita është nërtu, nga ana humane është nërtu në formë shumë të lehtë, shumë të këndshme, të kënaqshme, do të thonë, jam dakord me artistin si kam përpara, e kam shokë, e njoh, për shembull, kam pa një ekspozitë si Umylli tani, Martan Seferin, Artan Seferin, unë kam pas shokë të mini, e këna nda supën me presh, si ishte presh i domë tresh, nga guzhina konvikteve në Shkodër. Tani ndani artin, në nivel europian. Tani ndani artin. Kisha shumë dëshirë me nda artin edhe me mikun tim, Bilbil Mazreku, si ndodhe të më backstage, po do të nga vinë momenti, po janë, për shumë mundave pas një artist mik, po nuk do të thotë se mund përnujnë bashkë. E qërë. Se parësyrë, se natyrat janë të nërshme, montimi edhe vlerat ekspozuese në qo si përzien bashkë, duhet me sen shumë të studiume, se për nërëshë nuk funksionat. Duke mbetur dhe karti shqiptar, me cilin nga artistët që janë këtu mban lidhje, letë themi keni mardhënje artistike, flasë në pjesën e skulpturës, që jeni... Me Billy Mazreku, Billy, është në të... Nuk jam shumë i lidhëm. Je shkëputur dashme. Sa fitë u bërë në Belgjikë? 30 vjetë. 30 vjetë. Nëse do t'i këtheshim pas historisë, si e mendon vetën këtu, që mund t'i shëtë bërë?
Qëso si do kisha bëa disa, kisha ne këtu. Po të kisha arritë me bëa disa, do kisha ne këtu. Do kisha, po mirë, atyre ke qenë shumë i vogël për të vendosur. Jo dha që vogël. S'kam qenë as i vogël, mushë si për jam ka zarë jashtë. Ashtë janë, nuk e akuzaj. Asë Shqipërinë, asë popullën, asë manë shansë i gjithë njerëju, si ka në jetën e ti. Dhe kështë gjithër përsëri një mundësi? Në qësë si dhe kështë gjithë një mundësi, dhe kështë në e këto. Së kanë gjithë asë mundësi. Jo, dhe kështë gjithë një mundësi për larguar përsëri një mundësi. Kemë nduar që të lesh një gjurëm në qytetin të në të lindjes? Po, e, kam e ndoj shpesh, më ndoj shpesh, për problemi arse... Kjo që dak të frymëzimin pak, kjo në atyre... Nuk kam, kisha dëshirë me është problem. Kisha shumë dëshirë. A ka dikush nga familja që t'ka ardhur pas kësaj gjës, dhe mëndë që ka filluar të vjetë pak nga ty? Jo, no, një kushënjimi si fatkesisht sështë mo. Ishte skulptor dhe ai. Ishte piktori. Për ta përmbyllur intervistën tonë, se ikën koha, cili është projekti i radhës, Skënder? Dhe se sigurisht kemi dhe kënaqësinë në fakt që të na kesh ardhur i ftuar në emision, me këtë rast të vizitosh edhe Tiranën nga Brukseli dhe e vlerësoj shumë. Atë në fakt po falënderoj që më ndihmu, më ke dhënë fjalën. Projekti i radhës kam një dy ekspozita në ngushtë edhe në tetor në Belgjikë. Kam edhe ekspozitë që e kam të rezervume për vitin tjetër një galeri artë në Bruxell. Edhe për shumë të vitë. Okej, unë të falenderoj shumë që ishe sot me ne, të uroj suksese me punën tënde, me ekspozitat e tua. Sigurisht, tretë fundit kanë qenë vërtet të rëndësishme për ty, me gjitha të karierot e vazhdojnë është ende shumë shpejt. Kanë me. Do të shkim tani një hapësirë publicitarë, i këthemi pas pak. Kanë me.